nga njëra tjetra. Nëse bëjmë një historik, kemi të bëjmë dhe me disa ngjarje të përsëritura në komisariatet e Tiranës apo edhe të Kavajës ku kanë qenë rastet, referuar këtu rasti i Kavajës ku është vetëvarur një i ri, ndërsa në rastin e Kamzës ku një tjetër person i ka vënë flakën në qelizë së para burgimit. Çfarë po ndodh me policët dhe komisariatet tona? Sigurisht që dita e dieshme ishte një ditë e zezë për policinë shqiptare. Ishte një ditë e zezë sepse struktura kryesore tek e cila qytetarët kanë besim se do të ofrojë siguri për jetët e tyre, për familjet e tyre, për bizneset e tyre, për pronat e tyre. Dje në fakt ishte vetë objektiv ose objekti i lajmeve tragjike që ndodhën këtë vend. Brenda një kohë shumë të shkurtër në Tiranë, pra brenda një fragmenti kohor prej 15 minutash. Dy efektiv policie që luan me armë zjarri, pra me armën e punës, e cila u zhdën nga ne, janë njerëz që paguhen me taksa tona. Njerëz që lloj brenda komisariatit duke ekzekutuar kolegun e vet dhe duke kthyer komisariatin numër 3, i cili është komisariati që ndodhet më në zemër të Tiranës, në rrugën e 5. Pra, në një skenë krimi. Pra, brenda 5 minutash u vushiriti aty komisariati. Policia është për ta vënë tjetër kund shiritin, nuk është për t'ia vënë vetës. Dhe një gjëra tjetër që ndodhi në kombinat ku punonjësi i forcave ndërhyrjes shpejt, i repartit të kombinatit, qëllojnë mbi një qytetar i cili ishte me probleme. Po problemi i madh në ngjarjen e dytë ishte se punonjësi policisë i cili ishte edhe në moshë, do të thonë në prag të pensionit, pra ishte një polic me karrierë i pjekur, ka qenë në gjendje krejtësisht të dehur. Dhe isha aq i dehur sa policia nuk i merr dot deklarimet. Dhe për tani është problemi tjetër, që edhe kur ti dal pija, a mban mend ai se çfarë ka bërë. Atëherë, cili është si them, çfarë na tregojnë këto dy ngjarje? Këto dy ngjarje na dëshmojnë që policia e shtetit shqiptar, është pjesë e kësaj shoqërie. Dhe ne nuk mund të shpresojmë me gjithë dëshirën që kemi, që ata të jenë më të mirë apo më të këqinjë se kjo shoqëri që ne kemi. Minimalisht ata duhet të jenë të paktën si shoqëria. Nëse janë para roje, atëherë kjo është një gjë shumë pozitive. Por me ngjarjet e dieshme ata dëshmuan që policia e shtetit ka probleme me menaxhimin e burimeve njerëzore dhe me rekrutimin e policisë. Të themi te ngjarja e komisariatit numër 3, që është ngjarja më e rëndë për mua. Ngjarja e rëndë sepse kanë qenë dy punonjës policie të cilët po shkonin të merrnin turnin. Pra dy punonjës policie që do të ishin gjatë ditë natës shërbim. Punonjës të patrullës përgjithshme. Janë punonjësit që janë ndihma e parë për çdo qytetar që ka probleme, që është në rrezik, që është në krizë, ata njoftohen. Pra patrulla e përgjithshme. Dhe zakonisht patrulla e përgjithshme nga eksperjenca që kam, sidomos kur komisariate kanë efektiv në moshë të re, i vendosin një policë të ri dhe një policë me përvojë. Ideja është që policia me përvoj të shërbej edhe si një loj mësuesi në praktik për policin e ri, por nga ana tjetër, kjo gjë bëhet që polici i ri të ndihet mirë, t'ja marri dorën punës, të kuptoj se çfarë është policia e shtetit, sepse nuk munden ata për 6 muaj sa është Akademia e Sigurisë. Atëherë, ndjes tani të ndërpres vetëm për pak. Ju lutem regjist, i heqim planet që kam në sfond, po, e vijojmë ndërkohë bisedën, po. Pra, polici i ri në këtë rast, që është autori i ngjarjes, Ludian Zaimi, dhe polici i vjetër, Çaush Saliesi, praktikisht kanë qenë pothuaj çdo ditë në këtë detyrë. Sigurisht që unë më interesova edhe brenda komisariatit, që a ka patur informacion nëse mes tyre kishte konflikt, nëse mes tyre kishte mungesë komunikimi dhe bashkëpunimi, gjë që rëndom në komisariatet tona nuk i vjetë rëndësi. Sepse presupozohet që në momentin që ai ka veshur rrobën e policisë, ai është, domethënë, i di të gjitha tani, e di detyrën e vet dhe presupozohet që ai të jetë njëri gjakftot në zbatimin e ligjit. Jo, nuk është kështu. Policët janë si gjithë qytetarët e tjerë. Ne kemi edhe një problematik tjetër. Për shkak të pagesave ende shumë të ulta, policia jonë është më e keq paguara në rajon. Mos prisin që aty të shkojnë inxhinierë, shkojnë student janë të shkëlqyer në degët e tyre, sepse policia ka nevojë për gjitha fushat.
No, duke filluar që nga krimi ekonomik, krimi kibernetik, fushë të cilën aktualisht ne kemi bosh dhe policia e shtetit e ka një nga defektet më të mëdha vetë. Kështu që në këto kushte kemi parasysh që edhe ata që rekrutohen në polici nuk është i plotësojnë të gjitha kriteret apo të gjitha standardet që duhet për një efektiv policie në detyrë, i cili në të vërtetë ta ofrojë zbatim të ligjit dhe garanci dhe qetësi për qytetarët. Atëherë vim te ngjarja. Autori i ngjarjes në këtë rast, Ludian Zaimi, një polic shumë i ri, 25 vjeç. Është ankuar, po sa kanë dalë në akademi, nga shkolla e patrullës përgjithshme qytetit, sepse është vetëm 6 muaj. Pra, është një i ri që ka patur dëshirë të vishet polic, shpesh u ndodh që kur futen në radhë të policisë, ata zgjënjehen, sepse tjetër perceptim ka nga jashtë dhe tjetër perceptim ka nga brenda, dhe është shumë e rëndësishme që aty brenda policisë të rinj duhet të sillen dhe duhet trajtohen ndryshe, derisa ata, domethënë, të ambientohen dhe të kuptojnë se cila është detyra e tyre në të vërtetë. Polici i ri është ankuar sepse polici i vjetër në këtë rast, i ndjeri Çaush Saliasi, i cili do të jepet dëmtimira sot mbas 3 orësh, është ankuar që nuk bënte mirë detyrën, që abuzonte me detyrën, që përdorte pije alkolike, që e bullizonte. Pra, sidoqoftë kanë qenë në dieni edhe kolegët që aty ka pasur një tension shiko, mes. Një tension. Thash, në polici, nëse ne i mendojmë policët, shohim shumë filma në fakt dhe ngatrojmë me Scotland Yardin, policët tanë nuk janë. Thash, rroga e një polici është 450.000 lekë. Është diku tek sa i bias 400 euro në muaj. Dhe imagjinoni ky riu nëse nuk është me familjen këtu, do paguaj qiran në Tiranë, e dim se janë qirat, do paguaj drita ujë, imagjinoni sa i mbet atë. Kështu që në këtë prizëm, edhe policët janë me hallet e tyre. Tani normal qytetari që i paguon me taksat e vetë nuk do di se çfarë halli ka policisë të shtëpive. Por komisariatet, në fakt komisariatet e policisë nuk e di pse e kanë nënvlerësuar deri tani prezencën e psikologut. Ma dje, ne deri para, mos gaboj, deri para 15 vitesh, ne nuk kishim psikolog as të RNA. Dhe kujtoj që erdhen ekspert të trupave speciale gjermane në atë kohë, dhe që u kërkuan që mas operacioneve, pra operacion policore, që përfundonin jo rrallëherë me shkëmbim zjarri dhe me vrasje, ata duhet të relaksoheshin. Dhe gjë e parë që kërkuan është që të bëndin aty një tip, si them, u bën një kopësht, që të mbanin kafsh, shpend, duke filluar nga lepuj, breshka, ku dion, pata, rosa, i ri që ati brënda, sepse ishte hapsira kufizuar, vetëm që ata që ishin në operacion të rinin të relaksoheshin, të ktheheshin jetën normale, sepse adrenalina që marrin ti, ajo çfarë shohin ata të ngjarjet, ne do flasim më pak më vonë, po edhe ata që janë vrasit me pagesë, i zgjaku në ngjarje të tjera ose humbin të ruan. Jo më punoj se policisë që nuk është se instruktohen çdo ditë për këtë gjë. Të ndërpres vetëm për diçka sepse në një lidhje të drejtë për drejtë që pata me kolegen Gjensila Kodra për të raportuar për këtë ngjarje. Bëj fjalë për 25 vjeçarin Ludian Zaimi, i cili janë gjetur në banesën e tij edhe pilula kundër depresionit. A nuk është e përcaktuar, parasaktuar se çfarë kushtesh kriterë duhet plotësoj edhe nga gjendja psikologjike sepse një person që vuan nga depresioni e ka të pamundur që të punojë në të policisë apo jo? Shiko, kur policët e rinj pranohen me konkurs, dhe ne kemi parë që për 300 ose 400 vende, atje ka gati 10.000 kërkesa. Pra bën një testim. Dhe një efektiv, një kandidat për punonjës policie, mund të humbi konkursin, edhe pse mund të jetë shumë i përgatitur, vetëm se ka një tatuazh. Në është një nga kriteret është vendosja e tatuazhit. Le pastaj që u bëhet analiza për lëndët narkotike, për alkoolin, për gjitha këto, që duhet të mos jenë përdorues. Tani, në rastin konkret, Ludian Zaimi mund të ketë, si them, mund të jetë kthyer në një person që ka marrë probleme me depresionin. Po ai ka raportuar këtë gjë? Ai din këtë gjë në komisariat? Thash, a ka pra, i lihet në dorë secilit efektiv për të raportuar problematika shëndetësore që ka. A ka psikolog komisariati, a duhet që komisariati kur shikon problematika të qëndrojë më afër? Që mund pra, t'u ofroj një mundësi punojës dhe policisë, t'u ofroj një mundësi për të kuruar, për të vizituar, për të kuptuar gjendjen e tyre emocionale, sepse ky polici do vërtet të zgjidhë një konflikt që mund të ketë në një familje, mund të jetë
bashkëshortja me bashkëshortin, po mund të jetë fëmia me prindrit. Si do ta zgjidhë ky? Ky do ta zgjidhë që është në depresion vet. Ky do vetë zgjidhë një konflikt në depresion, ë, të dikujt tjetër, të qytetarëve ndërkohë që është vetë në depresion. Pra, prandaj thash në fillim që duhet parë edhe këto dy ngjarje duhet shërbejnë edhe një herë për brenda radhës së policisë. Ë, është e rëndësishme që të merren me burimet njerëzore. Është e rëndësishme ai psikologu dhe është e rëndësishme që çdo informacion që vjen, problematika që mund të kenë punonjës të policisë janë 12.500 punonjës, duhet marrë me seriozitet më të madh për të zgjidhur këto gjëra. Në rastin konkret, autori i ngjarjes pretendon që është bullizuar. Dhe fakti që ai ngjarjen e ka bërë ditë në momentin kur po merrej turni, pra ata po e fillonin ditën e punës. Dhe ka bërë brenda komisariatit, dhe ka bërë në prezencë të policisë të tjerë. Madje u ka kërkuar policisë të tjerë që të ruheshin sepse ai do ta qellonte atë viktimën, Çaush Saliasin, dhe jo vetëm e ka qelluar, pra ka qelluar sa ka patur, sa fishek ka patur karikatore. Pra duket që është një mlef i akumuluar, nuk është një ngjarje çastit aty për aty. Ai ka akumuluar. Ai nga ato që mora dhënat e para, ishte një, ata i cilësoni si një djalë të urtë, një djalë që shifte punën vet, që nuk komunikonte shumë, pra ka patur një personalitet i mbyllur. Dhe kjo gjë dëshmon që ai ka patur nevojë për një kujdes. Ndërkohë polici i vjetër është një polic që është drejt fundit të karrierës, i cili e ka humbur shpresën për të ngjitur më në hierarki. Pra, për të patur një rrogë më të mirë. Ai tani është thjesht bënde shkon në punë për të marrë rrogën, pra për të plotësuar tet orashin. Ambizotron shpesh dhe, kjo lloj fryme, kjo lloj ambienti, të paktën meqense po flasim për radhët e policisë, ku të vjetrit janë ata që dominojnë ndoshta dhe jetën sociale, kur them mes kolegësh, ë marrëdhëniet, raporte që mund të kenë mes tyre, dhe realisht këto marrëdhënie vinë në një pikë që agravojnë situatën dhe tensionohen derisa kemi rastin konkret ku detyrojnë kolegët mes tyre që ndërmarrin akte ekstreme. Për fat keq, unë kam parë dhe raste të tjera, nuk e shkruaj. Ky është rast fatal që përfundoi kështu, por ka plot raste të tjera. Dhe kjo është një gjë që duhet zgjidhur. Çdo njeri ka personalitetin e vet. Pavarësisht se në polici është në një disiplinë shtesë nga disiplina që mund ketë një institucion tjetër. Policia është një institucion ku polici para se të marrë detyrën bën betimin. Pra, është një profesion ku polici ka bërë një betim. Sigurisht që polici do ta shikojë kolegun e vet, dhe këtë besoj repartet speciale ose operacionale janë repartet si them që e kanë më të shprehur këtë situatë. Cila situatë? Situata që polici në krah mbrojtja jote, është garancia që ti kur të përballesh me krimin në rrugë, ai të mbulon shpatullat. Nëse të lë vetëm, ti je i vdekur përballë plumbit të kriminalëve. Nëse polici që ke në krah e zë frika dhe largohet nga pozicioni ose ta lësh tegun hapur, ti ke humbur jetën praktikisht sepse ke rënë nga plumbat e krimit. Kështu që po këtë thash e kanë më tepër forca speciale. Terenea e kanë të qartë që polici në krah është garancia jote, është si falanga spartane. Pra, ai që është në krah është mbrojtja jote. Ndërkohë me policët e thjesht ndodh një tjetër gjë, sepse është një numër i madh. Ka thash shumë karaktere atje brenda, ka policë thash që e kanë humbur shpresën që mund të bëjnë më karrierë, ka policë që janë aty thjesht për të bërë, për të marrë rrogën e për të shkuar në shtëpi, dhe ka policë të tjerë që e bëjnë atë punë se s'kan gjetur një punë tjetër. E kuptoj. Kjo është puna e policisë, nuk është një detyrë thjesht, nuk mund ta bëj dot kushdo. Dhe prandaj kur shoh edhe kur konstatoj raste që ndërhyjet për të çuar një oficer policie në X detyrë pa e ditur se a e bën dot ai kapacitetet, sepse ai nuk merr në qafë vetëm veten e vet. Ai merr në qafë dhe qytetarët. Në rastin konkret, thash Ludian Zaimi e ka shkruar të gjithë karikatorën. Është një konflikt i akumuluar. Është një mllaf i akumuluar. Ai thjesht di ka shpërthyer. Di ka shpërthyer dhe për fat nuk ka rrezikuar jetën, nuk ka rrezikuar, ka rrezikuar edhe jetën e kolegëve të tjerë. Por me që ai ka ditur të qelloj, i ka hedhur të gjitha pretat mbi viktimën. Po ti referohemi ngjarjes së kombinatit mbrëm, efektivi i FNSH-s Lutfi Gjyla, i cili nën efektin e alkoolit ka plagosur një person të probleme, i cili vuante ka probleme të shëndetit mendor. Efektivi i FNSH-s nën efektin e lëndëve alkolike. Para, në mos gaboj, nuk di ditën sakt, po një efektiv policie ka qenë i prangosur nga policia sepse udhëtonte pa leje drejtimi dhe nën efektin e lëndëve narkotike. Ç'u bë me atë kërkesën e drejtorit përgjithshëm policisë shtetit Gledis Nano për nënshtrimin ndaj testit alkoolit të gjithë efektivëve të policisë? Atë ti marrim me radhë. Së pari, ngjarja e dishme e ndodhur në kombinatë që rëndoi dhe ngjarjen e
tjetër sepse kishin bënë me dy punonjës policie për ngjarjen e komisariatit 3. Por praktikisht ne di kishim dy ngjarje, në komisariatin 3 dhe në komisariatin 6. Dhe po ashtu është përdorur arma e punës. Sigurisht që Lutfi Gjyli, edhe pse ishte një efektiv me experience, ka qëndën e efektin e alkoolit. Dhe ka kryer plagosin e qytetarit në efektin e alkoolit, pavarësisht nga reagimi që ka patur qytetari. Një nga instruktazhet kryesore që marrin policët, qoftë dhe në bankat e shkollës, është që ata duhet të kenë durim, duhet të jenë gjakftotë, duhet mos bien prej provokimeve dhe shantazheve, sepse mund të provokojnë qëllimisht. Pra, policia instruktohet për ta përballuar këtë situatë. Ndërkohë, ky efektiv policie nuk ka qenë, nuk ka mundur ta bëjë dot të gjithë, pse? Sepse ishte nën efektin e lëndës narkotike. Sado që mund ta ketë provokuar personi tjetër, të cilin ky nuk e di nëse e ka njohur apo s'e ka njohur, nëse e ka ditur që ai ishte një person me probleme mendore apo jo. Sepse ne kemi parë rëndom rrugëve të Tiranës, ma dhjetë mes Tiranës, ti ke njerëz që vinë aty, bërtasin, ullërin, edhe askush nuk kujdeset për ta. Po që një moment ata mund të shpërthejnë. Se askush nuk e di se... Se askush nuk i vlerëson ata. Pra, dhe në rasin konkret, efektivi policisë nuk ka qenë në gjëndje, që të marri vendimin e duhur. Po këthejmë të rasti i Klodian Rashës, qëfar bëri efektivi policisë atje? Mori vendimin e gabuar, dhe i mori jetën një të riu pa fajshëm, dhe i mbylli derën familjes vetë. Dhe në rasin konkret, ky është policë me goxha eksperiencë, unë këtë që ky policë ka eksperiencë, po ka qenë në efektin e alkoholit. Dhe pasoja është kjo që është, sigurisht që aji, pse ka pas eksperiencë, nuk e ka qëlluar në trup, po e ka qëlluar në gjymtyrë, në këmë. Në këmë, po. Më thonë se polici vjetër e di që, po e qëllove në këmë, nuk i shkakton vdekje, po qëllove në trup, i shkakton vdekje. Pra, a i ka gjetur këtë zgjidhje. Por fakti që policia gjyqësore nuk i merrte dot deklarime, sepse a ishte në gjendjen e alkoolizuar në një nivel shumë të lartë, dhe këta e kanë nxjerr, si them, testi i parë që është bërë, se testi i dytë bëhet me analizën e gjakut, dhe besoj ato nuk kanë dalë akoma. Pra, a i ka qenë i alkoolizuar në gjendje shumë të rëndë. Atëherë vim të pyete që sa po bërë ti. Po, ishte një urdhër i drejtorit të përgjithshëm policisë, i cili u mbështet nga qytetarët në moment, edhe nga mediat, ku punonjësit e policisë duhet i nështroshë një testi të lëndëve narkotike. Por, a i testim kishë një problem. E para, laboratori që të bënte këtë gjë, ishte laborator privat. E dyta, a i testim duhet të merte parasysh punonjësit e policisë që në çfarë gjendje shëndetësore janë. Për shembull, janë disa raste që unë kam ndjekur, sidomos në komisariatin e Shkodrës, në drejtorin e policisë së qarkut Shkodër, ku rezultuan disa punonjës policie si përdorues të lëndëve narkotike. Në fakt, çfarë ishin ata? Ata ishin punonjës policie mbi moshën 60 vjeç, në prag pensionit, por që në fakt merrnin ilaçe për shkak të moshës, sëmundjeve që kishin. Sëmundje bashkëshoqëruese, I merrnin ilaçe për tensionin, merrnin ilaçe për sëmundje të tjera. Dhe në përbërjen e vetë të ilaçe kanë dhe elemente të tillë. Më kupton? Po, që analizat pastaj mund ta nxjerrin që janë përdorues të substancave. Kjo test që bënte laboratori privat nuk e përcakton të qartësisht gjë. Dhe prandaj ata duhet shkonin te laboratori shkencor, duhet me shpenzimet e veta që të mos humbin vetë punë. Sa kushton një analizë, që pse mund ta marrin kështu? Domethënë, unë nuk e di sa bën analiza në fakt për testi i narkotikve, po sado që tjetë për rogën që ka polici, është e madhe. Të është e pa përbalushme. Tani, vim të urdhri i drejtori policisë. Ky urdhër pati një efekt në fillim, dhe pasaj pati një stopim gjatë rrugës. Në qënë momenti që ka dalë urdhër, nuk kam qënë këtu në të studio dhe kam thënë, për mua, ma eksperiencë që kam unë, policisë shtetit, më shumë se sa testi i narkotikve, i duhet bërë testi kundër alkoolit. Pra, në mas, ka më shumë punojnës policie që janë përdorus të alkoholit, se sa janë përdorus të narkotikve. Sigurisht e narkotikve duhet bërë dhe duhet bërë në kone dur, por një oficer policie përdorus kokaine me rogën që ka, nuk i del. Atere, nëse është i përdorus kokaine, a i po bashkëpunon me grupet kriminale, po paguet diku, po joshe diku që është në gjendje të blej një dozë kokaine që shkon të 10.000 lek. Në regull, 80.000 lek ishë një javë punë për i punojnës policie. Pra një dozë, sa janë ato tani, 0.3, se nuk janë mas një
një gramshe, po i kanë ulur, i kanë bërë një mini dozë që shkon 0.3 dhe një dozë që diku te 0.8, po nuk është më një gram fiks. Pra, një punonjës policie nuk i del rroga, nuk ka shanse të përdorë kokainë. Në qoftë se nuk është i përfshirë thash në bashkëpunim me grupet kriminale dhe ata ja sigurojnë ata lëndë narkotike. E para, dyta. Pse policët bien pre zakonisht e përdorimit të alkoolit? Rroga e tyre ulët, i bën që ata të pinë alkoli më të keq që është në qarkullim, më të lirin, më të çmim dhe më të keqin. Dhe po të shikosh përfundojnë te rakia. Dhe ajo që i thon rëndom rakish sheqeri. Pra se ajo është më e lira në treg. Po ajo efekti që ajo ka, nëse ti e merr gjatë kohës që ndetyrë ka shumë të fortë. Dhe prandaj polici merr vendimet e gabuara. Polici që është thash që e ka humbur shpresën te puna e vet, që është mërzitur me punën e vet, që ka probleme në familje, që rroga nuk i del. Si do ta nxjerrë atë? Vetë dëshpërimin përfundon te alkooli. Po ai nuk e di ose po them nuk është i vetdijshëm se çfarë dëmi i bën qytetarit, uniformës policisë dhe mbi të gjitha familjes vet. Në rastin konkret, ne kemi dy punonjës policie sot që kanë shkuar në burg, një punonjës tjetër policie që sot ka shkuar në Varreza, dhe nuk janë pak, brenda 15 minuta është ka ndodhur kjo që. Pra, parë në këtë prizëm, testi, unë kam parë disa herë tentativat policisë për të ndaluar konsumin e alkoolit gjatë orarit detyrës, për të penguar hyrjen e policëve me uniformë në lokale, për të penguar hyrjen e policëve gjatë kohës së detyrës nëpër lokale, pra që ata të jenë duke përdorur alkool. Kjo është shumë e rëndësishme. Thashë një herë, për shkak se edhe rrogat e policëve janë të ulta, ata bëhen prej e këtyre llojeve pijeve që janë që të dëmtojnë më tepër shëndetin së parit atyre. Dhe pastaj dëmtojnë sigurinë e qytetarëve. Kështu që dy ngjarjet e dijshme, më shumë se sa si ngjarje në vetvete, si vepra penale, gjë të cilën tashmë ka marrë prokuroria dhe po jeton prokuroria, por agjencia për monitorimin e policisë dhe vetë drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit kanë një kabinet tërë atë si për drejtori i përgjithshëm, duhet t'i analizojnë dhe duhet të nxjerrin mësimin dhe duhet ta shpërndajnë analizën e kësaj ngjarje në të gjitha komisariatet e vendit për të penguar ose parandaluar përsëritjen e ngjarjeve të tilla. Ideja është që ti marrë ndërmarrjen masa dhe të bëjnë këto analiza pa ndodhur raste konkrete, sepse po ndodhen. Pikrisht, kjo ka ndodhur, po të paktën parandalojmë të tjera. E kuptoj. Sepse ndodhi me Klodian Rashën nëpërsërit, ne gjetëm prapë, a gjetëm punonjës policie në përdorues të narkotikëve. Nuk po them që kemi gjetur duke shpëndarë dhe lënë narkotike. Por, ne nuk mund të përfshim gjithë policinë e shtetit tani në këtë mas. Brënda aty 12.500 burrave dhe grave ka punojnës, jo ka punojnës, por shumica e tyre, pjesë dërmuese e tyre, janë njerëzit që bëjnë maksimumin për të dhënë siguri. Dhe kaj siguri sa kemi, në këtë vënd e kemi prej tyre, se kemi prej askujt tjetër. Mira po keq ata kemi. Imagjinoni ju të ndodhin në Shqipëri si ndodhi në Itali ose në Greqi, që punonjësit e policisë bëjnë dhe grevë, po këtu 24 orë sikur të bëjnë grevë punonjësit e policisë, sikur të mos dalin detyrë. E më imagjinoni do të ç'a ndodh në këtë vend? Kështu që para në këtë prizëm, ne duhet të shikojmë ngjarjet me gjakthotësi, duhet të nxjerrim tash mësime. Në rastin konkret të dy efektivat që kanë bërë veprat penale do të nënshtrojnë ligjit dhe besoj prokuroria dhe gjykata do të japi vendimin e duhur. Por këto ngjarje duhet të shërbejnë si sirena alarmi për të parandaluar ngjarje të tjera, për të treguar më të kujdesshëm efektivat e policisë, për të treguar më të kujdesshëm me komunikimin mes tyre, me konfliktet e brendshme, me psikologun që duhet të jetë atje brenda, sepse vërtet ata kanë nevojë. Një punonjës policie, kuptoni sa ngjarje kalon në ditë. Ato kamerat që mbajnë ndezur ata, e kuptoni me sa njerëz kanë bënë ata në ditë, me sa njerëz që i shajnë, i agresojnë, i shantazhojnë, i sulmojnë, por njerëz të tjerë që janë të dobët që janë në shantazhin apo në presionin e policëve vet. Pra, kjo është një, si të thonë, këto dy ngjarje duhet të shbejnë si një kampanë alarmi që të bëhet një lloj reformës gjë e madhe, po të bëhet një ndryshim rrënjësor brenda radhave policisë hapa konkret që të reduktuar këto ngjarje. Këto konflikte të mos zgjidhen vetëm me një i thret shefi në zyrë, apo thonë shefi personelit, a shefi komisariatit, apo punon, dhe i thotë se shikoj nuk dua më të dëgjoj nga ju të dy këtë konflikt. Dhe ata dalin prapë detyrës, janë bashkë ata dhe vazhdojnë prapë konfliktin dhe në fund i drejtojnë se për drejt kanë dhe armë ata mbres. Se po mos kishte armë ai do t'i binte me grusht. I ra me armë, i mori jetën atij, mbylli jetën vetës. Praktikisht, pra, këtë dëm kam bërë.
Kështu që më tepër thash se sa to ngjarje që tashmë ne nuk i rikuperojmë dot pasojat në këtë rast, të paktën të na shërbejnë për të pandaluar ngjarje të tilla në të ardhmen. Le të shpresojmë që këto të mos shkojnë në vesh të shurdhët. Ne përpara se të ndrojmë argumentin bash, do të cekim çështjen e Jaris, çështjen e Dumanit dhe të gjithë arrestuarve apo të shpallur në kërkim të tjerëve apo edhe se çfarë pritet të ndodhë nesër meqense është Conference League me tifozërin. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak. Lajmi më i shpejt në celularin tënd. Ne rikthehemi në studio ndërkohë me Artan Hoxhën për të diskutuar, për të ndalur në një tjetër argument. Besoj edhe në media, në intervista që mund të kesh dhënë edhe mbrëm, për shembull, në lidhje me dhënien e dëshmisë në Belgjik për çështjen e Toyota Yaris, Artan Hoxha. Çfarë është, në çfarë pike janë hetimet? Çfarë kërkojnë realisht autoritetet belge? Në fakt, çështja Toyota e njohur tashmë si çështja Toyota Yaris, është duhet marrë dhe si një model nga institucionet tona të hetimit, se si duhet hetohet një çështje. Pse e them këtë gjë? Sepse ne kemi filluar dy herë hetimin dhe e kemi mbyllur tashmë. Pra në Shqipëri, hetimi për këtë çështje është mbyllur. Dhe ne nuk hetuam çfarë duhet të hetoni në atë histori, po e ka të ndisëm çështjen, vetëm në akuzën për mos deklarim të ardhësh, a thoti se janë si ato të moshuarat që vinë nga Greqia dhe i ka dhënë lekët djali, se s'do t'i kaloj me bankë, edhe në vend që të kishte 10 milion lek, ajo ka 11 milion dhe e kapim për tek ai, se të vëndë një në euro, pra ka 200 euro më shumë, dhe e njëta akuzë, nuk mund vetë e njëta akuzë, për 3.4 milion euro dhe për 10.100 euro, e para, e dyta. Ne e finalizuam çështjen me vetëm me dënime fare minimale dhe nuk u interesuam fare se çfarë ndodhim te. Ne nuk hetuam fare se si doli informacioni në kuvendin e Shqipërisë, se nga e dinin politikanët tanë që po vinte një ngarkesë të tillë. Dhe pse ata e bën publike një gjë të tillë në vend që duhet njoftonin policinë e shtetit. Dhe mbasi të kishin njoftuar policinë e shtetit, ata mund të dilin dhe të flisin sepse policia nuk veproi, por jo të flisin pa e njoftuar policinë e shtetit. Pra, ne nuk hetuam çështjen që nga fillimi deri në fund. Edhe i bëm atë që bëjmë. Meqense e përmendë është dhe java e Europës, ne flasim shumë për Europën. Në Europë nuk flet shumë për ne. Ëh, do të jetë e kundërt. Ata duhet të flasin çik më shumë për ne dhe ne do të merremi pak më shumë me veten tonë që të vëmë në Europë. Po duke u marrë ne me Europën, harrojmë veten tonë dhe prandaj shkojmë dot në atje. Atëherë, kjo çështje gjatë dy viteve të fundit në Shqipëri ka bërë shumë buj për shkak edhe të situatës politike, sepse u bë një çështje u përfshi në lojën politike të brendshme, fillimisht në lojën politike midis opozitës dhe mazhorancës dhe pastaj në lojën midis politike nga shtatori i vitit kaluar në lojën e ditës së të vetë opozitës. Pra, grupi i rithemëlimit, Berisha dhe ish kryetari i PD-s Bashën. Pra, kjo çështje u fut edhe një, si them, një u bë një kaq e mediatizuar në Shqipëri, sa ne i frym gjëra dhe në fund kur shohim çfarë vendime ka dhënë drejtësia në Shqipëri, ato janë qesharake. Pra, ne kemi arrestuar transportuesin, shoferin e trailerit që po sillte veturat, që s'dinte asgjë tjetër për veturat. Që edhe pse u tha në 22 qershor në Shqipëri në 2018 në kuvendin e Shqipërisë që po vjen një trailer me 5 milion euro brenda, shoferi i shkret vazhdoi rrugën. I solli ai datën 24 në mëngjes, në durrës u kap, ishte mbrëmë s'di gjë. Pra ne kemi kapur ata që s'di gjë. Ëh, dhe asnjë nga ata që din. Dhe këta që din pastaj, edhe kur flasin ku vën, ne nuk e hetojmë çështën dhe e lëmë ashtu si e kemi lënë. Atë çfarë bën? Çfarë ka bërë drejtësia belge? E ka nisur çështje nga aja të shëja. Kjo është një çështje mirëfilltasi që ka nisur Shqipëri, nuk ka nisur Belgjik. Belgjika nuk ka ditur gjë. Nuk është e vërtetë, ai është deklaruar nga politikanët shqiptarë që ky ka qenë një operacion i autoriteteve belge. Autoritetet belge nuk dinin asgjë. Nuk e kanë ditur që po lëvizin 3.4 milion euro drejt Shqipërisë me vetura që ishin bler në territorin e Republikës Belge, e mbretërisë, sepse është mbretëri. Pra, ata nuk e dinin këtë gjë. Ata e kanë filluar hetimin kryesisht mbasi ish bërë zhurmë në Shqipëri. Dhe pastaj ata kanë hetuar, pra janë në vitin e 4-të, atje po mbyllet viti 4-të i hetimeve, në qeshor
mbyllet, bën fix 4 vjet, dhe ata janë të detyruar tashmë se nuk kishin ata donin të vazhdonin dhe më tej hetimet, por afatet nuk i lejojnë të vazhdojnë tej sepse kanë dy persona të arrestuar aty. Aktualisht në Belgjik ndodhen të arrestuar dy shtetas shqiptar, të cilët nuk janë kapur në territorin e Shqipërisë, njëri prej tyre është kapur në territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe është ekstraduar drejt Belgjikës dhe ndodhet i arrestuar atje, dhe personi i dytë është kapur në territorin e Republikës Malizi dhe ai është ekstraduar në drejtim të Belgjikës. Çfarë uli kanë pasur këta në gjithë historinë? Sigurisht ata kanë qenë sipas prokurisë belge, ata kanë qenë pjesë e kësaj transfertet ma dhe parash, e cila dyshohet që vjen nga burime kriminale, pra dyshohet që vjen nga trafiku i narkotikve. Pra, aktualisht, në Shqipëri, ne kemi mbyllë të histori. Në Belgjik, janë dytë arrestuar që si janë kapur Shqipëri, janë kapur jashtë Shqipëris. Autoritetet belge nuk pëhetonin thjesht kush është marrë me transportin, ku janë përfituar këto para, ku është bërë aktiviteti kriminal, pra ku është bërë narkotrafiku. A është përdorur territori mbretërisë Belgjikës për të bërë trafik narkotikësh? A to para që u kapën në Shqipëri, a janë para të përfituar atje? Dhe në fund ata kishin hetuar edhe qëndrime dhe deklarata publike të politikanëve tanë. Që sigurisht, unë besoj që në pretensit doja prokurori atje, do tjetë e përfshirë në fabër dhe vendimin e gjykatës, por ata nuk mund penalizojnë politikanët tanë për deklarata që i kanë bërë në teritorin e Shqipërisë, jo të Belgjikës. E kuptoj. Unë kam shkuar në Belgjik me ftesë të prokurisë belge. Sigurisht ata zgjodhën që të shkoj atje. Është punë e tyre, më sa duket çështje besimi, ata mendonin që nëse deklaroja në Shqipëri mund të kishte dalë informacioni dhe ato që unë mund të thosha brenda mund të bëheshin të ditur personave jashtë. Po, në cilësinë e çfarë personi? Unë isha në cilësinë e dëshmitare. Sipas tyre, kisha publikuar të dhëna sensitive për ta. Çfarë pash atje? Unë kam qenë ditën e martë, në orën 10:30 minuta, pra në datën 17 maj. Ka qenë një seancë që zgjati për rreth 4 orë. Sigurisht ata ishin shumë diskret, ishin treguar shumë të kujdesshëm, ishin shumë shterus në mënyrën se si e kishin organizuar seancën e pyetjeve që bën. Ata kishin zbardhur deklarata publike të politikanëve shqiptarë në mediat shqiptare. Unë atje pash, nuk më mendoja që ne ishim kaq të rëndësishëm për ta, por ata kishin zbardhur edhe nga televizioni jonë kishin marrë pjesë të deklaratave publike, edhe nga media të tjera, madje edhe nga portale. I kishin zbardhur, i kishin përkthyer dhe më vonë përpara, në mënyrë që unë të jap një përgjigje lidhur me ato informacion. Sigurisht tash unë nuk mund të them shumë detaje sepse unë kam firmosur atje dhe seanca ishte thash ka zgjatur 4 orë, por kjo më shërbiu për të kuptuar çfarë kërkonin ata. Atë kuptova që çështja do dalin për gjykim do dorëzohet për gjykim gjatë muajit qershor. Pra çështja Toyota Yaris në Belgjik në qershor shkonte në gjykat, do ketë një proces gjyqësor që për ta është i rëndësishëm dhe ne aty do kuptojmë deri ku kanë hetuar ata edhe mbi politikanët tanë dhe për çfarë i kanë hetuar. Dhe elementi tjetër ishte më bën një pyetje në lidhje me sepse gjëja që unë e kam thënë këtu në media dhe që u thash është që personat që ju keni hetuar janë ata që kanë bërë transportin, por nuk janë ata që i kanë bërë trafikun. E kuptoj. Pra, këta thjesht kanë bërë transportin. Dhe parat nuk janë të tyre. Por sigurisht transporti bëhet kundrejt 1% fitimi. Dhe reagimi i federalit belg ishte, si është e mundur, tha që personat të cilët janë të arrestuar në Belgjik, kanë pajtuar studio ligjore më të mirat që janë në Belgjik. Dhe që edhe belgët vetë kanë të vështirë të pajtojnë këto lloj studiosh, sepse janë shumë të kushtueshme. Pra ishte, kjo dëshmonte se çështja nuk është kaq e thjeshtë siç kemi parë në Shqipëri. Pra vetëm ky element dëshmonte se më kishin bënë. Një element interesant që sqarua atje është përfshira një shtetasi gjerman, i cili u sol atëherë edhe u tha në Shqipëri që erdhi si njeriu për të dalë për të marrë përsipër pronësinë atyre parave. Duke thënë se do bënte një investim në Shqipëri dhe ato para ishin të tij. Pra 3.4 milion euro dhe ideja ishte që ai t'i merrte mbrapsht ato para, kundrejt gjobës që duhet pagonte pranë organeve tona tatimore. Dhe autoritetet belge e kishin hetuar këtë çështje. Dhe sipas tyre, ky person
pra shtetas e Gjerman nuk ka shkelur kur Shqipëri. Dhe kjo ishte një çështje e, si mas tyre, e punuar bukur, e sajuar kaq bukur, si fabul, që t'i lejon të hetuzve shqiptare, ose autoritetet shqiptare, t'i lironin parat, këthenin parat mbrapsht. Pra deri këtu kishe shkuar hetimi tyre. Thash, kjo më bëri që ne t'jemi, sepse ati pash, thash, deklaratat bëra në media tona, të marrë dhe zbardur, sigurisht gjatë kohës që ishte aty pata mundësi që t'akoja dhe oficer federal që flisin Shqip. Ishte kryer një sektor, po, ishte kryer një sektor, pra, ishin munduar deri tani të merrnin përkthyes që të përkthenin Shqipen, por kishin kuptuar që duhet të mësonin Shqip. Si duhet ashtë shpesh që kanë bërë dëshmitarët apo të pandehurit apo... Duhet kuptonin Shqip, dhe oficerët e federal, edhe ishin goxha oficerë me eksperiencë, vinin Shqip, në përshëndetën Shqip, mund të kuam për koridoret, sepse unë kisha qëlluar që tu i kisha përmëndur, që ata kanë ardhur, kisha ardhur, hetonin Shkodër, hetonin Durrës, hetonin Elbasan, i kemi këtu. Pra, i kemi këtu. Ata sot e kishin kuptuar që nuk mund të kenë sukses pa ardhur në Shqipëri dhe pa jetuar në Shqipëri. Pra, pavarësisht që aktiviteti kriminal mund bëhet në Europë, ata kanë kuptuar që duhet vinë në vendin e origjinës, duhet vinë këtu dhe të shohin këtu se çfarë ndodh. Dhe këtë gjë, pra, ishin duke e bërë. Sigurisht, tash unë pjesë e nuk mund të jap më shumë detaje për deklarimet e mia atje, sepse janë të dhëna tilla që interesojnë hetimit, por dhe ata i kanë në çështje, plus që unë kam firmosur për mi deklarimin që kanë dhënë. Tash seanca ishte gjatë, ata kishin me të vërtetë një edhe një mënyrë tjetër të bërit të si them në seancë, sepse bashkë kemi qenë këtu prezente, unë gjatë vitit kaluar kam qenë në 8 prokurori, kam qenë në SPAK, pra, unë nuk kështë e diferencë me autoritetet atje dhe... Pra, nuk kështë e nuk e njofë prokurorinë mirë, di shumë mirë se çfarë duhet. Kjo më ka bërë dhe më të kujdesshëm, do të thënë, në lidhje me informacionin që jap, por në rastin konkret, aty pash që ata më tepër se sa, si them, afatet, apo procedurën që vë, që i kushtojt kujdes në Shqipëri, ata kujdeseshin për gjë tjetër. Ata donin të zbulonin të vërtetën. Pra, u interesonte më shumë e vërteta. Po qëllimi mund të jetë njëjtë nga dy autoritetet, problemi është mënyra se çfarë përdorin, mjetet, metodat. Puna si shkohet, se në Shqipëri ne themi me këtë gjë. Ne pse kemi pushuar çështjen e Toyota Yaris? Një nga ato e kemi pushuar, tjetrën e kemi dhënë dënimi minimale, sepse kemi thënë që s'ka prova. Ndërkohë ai ka punuar 4 vjet se kërkon provën. Pra mënyra se si ata kërkojnë provën. Pra një reagim, një deklaratë ishte bërë nga një politikan shqiptar, ata e kishin marrë, kishin zbardhur dhe kishin filluar hetimin mbi atë çështje. Pra, doni të shkonin deri në fund. Si e mori vesh ky? Nga e mori vesh informacion? Kush është burimi? Pra, ata doni të shkonin te burimi. Sigurisht që edhe atje ligji që mbron burimet e medias ishte më i mirë se ligji shqiptar dhe unë e kisha në dispozicion çdo moment. Që unë shikoja që mund të jepni informacion shumë sensibël që mund të çonte në hetim të personave të tjerë, thoshë ky është burim informacioni im si gazetar dhe unë nuk mund të shkoj më tej, sepse unë nuk jam hetuesi. Pra, nuk më duhet një provë juridike, provë penale. Është tjetër gjë për të hartuar një histori që duhet në media, dhe tjetër gjë për të aprovuar me prova legale, prova ligjore, të cilat e çojnë atë drejt dënimit para gjykatës. Pra, por, fjali e fundi që duhet të themë është, tashmë ne do të kemi më shpesh prokurorët belgë në Shqipëri dhe federalet belgë, jo vetëm për faktin që shqiptarët kanë filluar të bëjnë vrasje atje, dhe kanë vrasje të nivelit lartë, vrasje e Bledar Muçës në gjatë muaj të shkurt më zgaboj, dhe gjatë vitit kaluar vrasje Arjan Spahiut, që janë nivele jo të, ishtë një hierarkin e organizimit të struktura kriminale shqiptare, ata ishin në nivelin e shefave të operacioneve. Pra, tashmë ishte bërë qartë për autoritetet belge, që duhet bashkëpunojnë shumë autoritetet tona, duhet të vinë këtu, duhet të njohin realitetin këtu, duhet të krijojnë si them baza informacioni këtu në mënyrë që të kenë sukses për hetimet që ata ndërmarrin në territorin e tyre. Fakti që kjo çështje Toyota Yaris në qershor do të ketë të reja prej saj, ka gjasa që të dalin në dritë emra të politikanëve shqiptar apo të personazheve të njohur të botës krimit të përfshirë në këtë çështje. Po, çfarë rezervon qershori? Tani, unë nuk e di thash dhe njëherë, edhe unë vetë jam kurios se si prokurori, më zgaboj Julien Mojnil, është një prokuror me eksperiencë, ka pasur çështje shumë të rëndësishme në Belgjik, është një prokuror shumë i njohur atje, është prokuror, Belgjika ka një organizim lokal dhe federal, sepse është federat në vetë vete, dhe
Sigurisht që jam kurioz se të shoh si do ta hartoj ai fabulën e pretencës, por pa diskutim që aty do të dalin dhe element të politikës shqiptare, për disa detaje. Tash nuk mund t'jap shumë, sepse me të vërtet do të shkonte kotë edhe mundi që bëra i vajta deri atje, por jap vetëm një element. Ata mendonin që me këto para që vinin nga krimi organizuar në Shqipëri ishin sponsorizuar fushata politike. Aktivitete politike, ishte sponsorizuar politikanë të veçantë. Dhe nëpërmjet tyre sponsorizimeve, po quaj sponsorizime, se ato janë pagesat mirëfillta, këto personazhe kanë përfituar, pra që vinë nga boda e krimit, kanë përfituar imunitet, papreshmëri nga autoritetet e zbatimit të ligjit, kanë bërë që hetimi ndaj tyre të jetë i dështuar, që shumë prova të prishen, që ndaj tyre të mos ketë një hetim shterus. Pra, deri këtu shkonin. Dhe unë jam kurioz, thashë njëherë, ta shoh se çfarë ai do të hartoj në këtë çështje, apo sepse ata kanë dhe mundësinë që ta veçojnë dhe të vazhdojnë një hetim më të thelluar, ta vazhdojnë më tej, nëse gjejnë element sipas tyre që mund të mbajnë një çështje në këmbë për ta vijuar më tej. E kuptoj. Kjo për sa i përket çështjes së Toyota Yaris. Vim pak tek kryefjala e këtyre ditëve, bëhet fjalë për vrasësit e shumë kërkuar Nureddin Tumani, Henrik Hoxhaj, të penduarit tashmë të drejtësisë. Nisur nga zbardhjet e dosjeve që kanë bërë gazetarët tan, mediat, portalet apo edhe emisione të ndryshme ku edhe ti vetë ke qenë protagonisti disave prej tyre. Në gjithë këtë histori, kur kemi zbardhjen, rrëfimin e këtyre killerave, nëse mund ta quajmë kështu, sa të vërteta ka në këtë mes të tipit një penduar i drejtësisë i cili tregon gjithçka sipas tij dhe është i gatshëm për të ballafaquar me faktet, me çdo gjë tjetër një provë që mund të ketë tashmë autoritetet kompetente. Në gjithë këtë histori, duke njohur dhe gjitha personazhet që përmendën me emra konkret dhe specifik, atyre që kanë humbur jetën fatkeqësisht, po edhe atyre që janë shpallur në kërkim, Tan Hoxha, sa i beson? Shiko, kjo është një çështje me vërtet në të quaj çështjen nga më të mëdhajat që ka pasur ndonjëherë drejtësia shqiptare ndaj krimit të organizuar. Sepse më të vërtet ka nisur nga një gjë e vogël dhe pastaj ka hapur një panoramë ose unë e kam cilësuar të si një grafi të krimit të organizuar, por ende ne nuk kemi një rezonancë dhe një skaner. Pra jemi akoma te një fotografi, keni parasysh çfarë është grafia? Pra jemi në një fotografi bardhëzi, nuk kemi kaluar te ngjyrat akoma. Dhe nuk kemi kaluar të tre dimensionali, jemi akoma të dy dimension. Çështja në vetë vete dhe përfshirja e spakut që në momentet e filimit dëshmonë se sa e rëndësishme është kjo. Ky hetim. Pjesa e spakut që jeton krimin organizuar, që ka, në fakt ka bërë disa çështje shumë interesante, ka ndjekur disa hetime shumë interesante, të cilat janë pranuar tashmë dhe nga gjykata, spaku është i ndarë në çështën që në një sektor që jeton korrupsionin dhe sektorin që jeton krimin e organizuar dhe trafikun. Po. Dhe ne në fakt ne po prisim që të reagonte pjesa e spakut që jeton korrupsionin. Po, po prisim valën e tretë incinatorëve, por në fakt erdhi kjo historia tjetër dhe besoj kjo mbase erdhi edhe për shkak të si them të rrufes që ra në qiell të kaltër, se askush nuk e priste që Nureddin Tumani do plagosej dhe Nureddin Tumani do thyej ai shpejt dhe do fliste. Pa dyshim që është merit e prokurorëve të spakut që e kanë bindur Nureddin Tumanin të flasë dhe Henrik Hoxhën, sepse kjo çështë ka dhe një tre persona tjerë që kanë bashkëpunuar me hetimin, që janë arrestuar më përpara. Por deklarimet e Nureddin Tumanit i kanë dhënë prokurorisë speciale që të rihetoj të paktën deri tani 18 çështje të mëparshme të pushuara ose të pezulluara. Dhe tashmë këto çështje janë tërhequr nga prokuroria e rrethëve dhe janë pjesë e një hetimit vetëm e procedimit mos gaboj numër 75. Dhe ky procedim i ka brenda të gjitha këto ngjarje dhe kam përshtypjen që sa më shumë ditë do kalojnë, aq më shumë ngjarje tjera do vinë, sepse nuk janë zbardhur të gjitha deklarimet e ne nuk i dim akoma. Un kam këtu një vendim 126 faqe. Pra, vendim gjykate 120 me arrest, urdhër arrestet e 32 personave. Që dha spaku. Pra, vetëm 18 u vetëm vendimi, jo flas për vendimin, nuk merrem me ekzekutimin, s'është tjetër gjë. Pra, vetëm vendimi i masës sigurisë është 126 faqe. Pra, i vendimi i gjyqtares Atalanta Beqiraj. Pra, imagjinoni Zeqiraj, në mos gaboj. Po, Zeqiraj, po. Atalanta Zeqiraj. Pra, vetëm vendimi
i saj, për masën e sigurisë ka 126 faqe. Po deklarimet e Nurit Ndumanit, po deklarimet e Enrik Hoxhës, në fakt, njëri i parë që shtyrë është Enrik Hoxha. Sa po është kapur, atë ditë në fjerë, a i ka folur i pari, dhe i ka dhe informacioni atë që unë këngulja, që Nurit Ndumanit nuk ka qenë për të vrarë Talo Çelën, ka qenë, për, në, është paguar për të vrarë Elton Kilën. Dhe tashmë, kjo është e provuar edhe me deklarimet e tyre. Pra, a e kanë shitur, din dhe pyta, apo se kanë shitur, se di akoma, ende shumë shpejt. Por nëse do t'ishtë Enrik Hoxha, nuk ishte pse e merte në vendin e ngjarjes. Dhe gjithit plagosur e atje, dhe pothuajse paralizuar. Dhe Nurit Ndumani ka menduar dhe këtë gjë, nëse nuk bashkëpunonte shpejt, nuk do kishe ndim mjekësore të ndërhyret shpejt, sepse a ishte vërtet i plagosur rënd. Gjendje tremb, po. Dhe a ishte mbajtur gjatë gjithë kohës në spitalin e Burgut, që tjetë në dispozicion të hetimit. Dhe çfarë kanë bërë hetuesit? Që në momentin e parë, në mënyrë që këta të mos i ndrojnë deklarimet më mbrapa, i kanë regjistruar. Është në audio e gjitha. I kanë regjistruar. Dhe pastaj janë nulur dhe kanë filluar të marrin deklarimet me shkrim, ato që firmosët. Por regjistrimin e kanë patur sepse ai mund të ndryshojë deklarimet. Është vërë. Ka rezultuar të njëjta deklarimet ato që janë regjistruar ato. Deri tani janë përmbajtur. Okay. Është vërë që në pjesën ndërmuese të dhënave që jep Nurit Ndumani apo Enrik Hoxhaj, përputhen me elemente dhe prova në terren. Pra, edhe Nurit Ndumani dhe Enrik Hoxha janë marrë nga policia gjyqësore dhe janë çuar në vendin ku ka ndodhur ngjarja. Dhe ata kanë treguar me detaje. Kemi qenë këtu, kemi hyrë këtu, kemi bërë të dalje. Edhe pse disa vende ngjarje janë të vjetra, janë të para 10 viteve dhe aty ka ndryshuar territori. Pra ka ndryshuar ambienti. Nuk është më ai që ka qenë, por prapë ata e mbanin mend se ku kanë operuar. Ku është problemi i deklarimeve të Nuritdin Ndumanit? Sepse ai flet për disa ngjarje të cilat ai nuk ka qenë prezent vet. Pra, ai përfshin persona të tjerë, të cilët duhet shumë punë nga spaku për të provuar përgjegjësinë e tyre. Tjetra, Nurit Ndumani kujdeset që të në një pjesë ngjarje të paktën në ato që un kam ndjekur, që të shfaqësoj veten sa të mundet dhe të ngarkoj me përgjegjësi Talo Çelën. Kanë qenë dy miq, kryuan një brigadë e kam quajtur në thonjza, vrasish, sepse nuk kanë marrë në të njëjtat ngjarje në të gjitha ngjarjet të njëjtë njerëz, po i kanë ndryshuar në bazë të ngjarjeve, të rrethanave të pagesës që bëjnë. Këta deri në momentin që kanë qenë bashk, kanë qenë shumë të rrezikshëm dhe kanë qenë dhe të suksesshëm. Pra, ato që kanë marrë përsipër, i kanë bërë. Në fillim këta e kanë nisur aktivitetin kriminal nga krime ordinere, grabitje thjeshta, vjedhje makinash. Prandaj jo më kot e themi që nga mbas një vjedhje makinash mund të shkosh te përgatitja një vrasje. Kryesisht makinat e vjedhura sot përdoren për atentate, i ndryshohet targa, i prishet numri shasis dhe ajo përdoret për vrasje. Unë vetëm ditët e fundit kam një informacion për një vjedhje që automjeti në Vlorë dhe shoh që nuk reagon njeri. Edhe është dhënë destinacioni, janë parë kamerat e sigurisë. Ja kanë marrë qytetarit dhe kanë të parkuar në të rrugës dhe nuk është një makinë e vjetër, është një makinë e vit prodhimeve të fundit. Ka shkuar për të blerë diçka, në momentin që ka ardhur për të marrë makinën, ja kanë marrë makinën dhe nuk lëviz njeri. Dyshimi që kishte vetë qytetari, dyshimi që kam unë është që kjo makinë nuk do të jetë e largët dita ku ne ta shohim të djegur mbas një atentati. Pra, kjo është grabitur në Vlorë, por mund të përdore për atentat në Shkodër. Deklarimet e Nurit Ndumanit dhe Enrik Hoxhës të gjëna kanë treguar. Pra, ata kanë përdorur mjete të grabitura nga grupet tjera, nga personat të tjerë, targat grabitura, targat të dubluara. Kështu që, pra ndaj duhet vlerësuar që në këto moment, asgjë nuk është kot, asgjë nuk ndodhë rastisht. Tani, vim të aktiviteti të tyre. Deri në vitin 2018, kur këta të dy bashkë kanë organizuar, sigurisht janë përfshirë në grabitin e rinë, se kam qenë që në momentin e parë, që ngjarjet që po ndodhin në aksin Elbasan, Durrës, Tiranë, nuk ishin lidhje me grabitjet e rinës. Këta kanë ndihmuar aty, kanë marrë me bazën materiale, pra, por ishin tjetër gjë, ishin tjetër kalibër ata që bënin grabitjet e rinës. Dhe këta nuk u futën konflikt për paratë e rinës, nuk kishin asnjë lidhje me histori. Është krejt konflikt tjetër. Të gjithë këto personazhe, vëllezrit Haxhia, ata dy tjerë që u vran para tyre, shok të ngushtë si të Talo Çelës,
apo të Nureddin Domanit. Deri në momentin që kanë qenë bashk, kanë qenë shumë të vështirë për të kapur. Po kur është momenti? Pra, në gjurëm të tyre, ne kemi filluar të bijem mas masakrës Bradasheshit, ku vra Indrit Ali Beaj, Xhaxha i ti, dhe një shtetas turk. Pra, ngjarja mos gaboj ndodhi në 29 dhjetor të vitit 2018. Viti 2019 është shoqëruar edhe me 6 vrasje të tjera. Dhe ishin kryesisht vrasje që ndodhin ndaj personave që sapo kishin ardhur në Shqipëri, pra sikur kishin lidhje me sistemin TIMS. Dhe ishin vrasje që dallonin nga atentatet e mbarshme në zonën e Elbasanit, sepse makina nuk digjej. Pra ata e çonin makinën në një servis. E zbërthenin. Dhe sa po erdhi viti 2020, në kohë që në Shqipëri u vun masa anti-Covid, u ndalua qarkullimi, ndodhën dy vrasje një pasnjëshme, para në mars e dytë aprill. Pra ishin dy vrasje që ndodhën Durrës. Të dy palët dhe vëllezërit Xhaxhia, dhe ata përpara kishin servis makine. Dhe automatikisht që në atë kohë, intuita më thoshte që këtu duhet të jenë zbërthyer makinat që nuk i gjenim dot në vrasjet e Elbasanit. Nureddin Domani sot na provon pikërisht këtë gjë. Dhe, kur këta u futën në konflikt me njëri tjetrin, pra, Nureddin Durmani dhe Tale Çela, atëre filluan të vrasin bashkëpunëtorët e vetë. Filluan të vrasin bashkëpunëtorët e vetë. Filluan të vrasin të afërmit e vetë, mes tyre dhe vllai i Tale Çeles, Bojar Çela. Filluan të vendosin lëndë eksplozive vendeve ku rrinin vetë. Atë ja vunë te shtëpia Tale Çeles. Këtë ja vunë tek një njeri afër ku kishte qëndruar. Dhe e gjithë kjo ekspoze, e gjithë kjo dëshmi që ka bërë deri tani Nureddin Domani dhe Enrik Hoxhaj, na japin një, si them, nga japin një këndvështrim nga brënda. Por, ajo që të bën çudi, është se si janë pushuar hetime që kanë patur kaq shumë prova. Pra, është vrar i biri dhe pastaj është vrar nëna. Dhe imagjino, nëna kanë dashur ta vrasin, sepse ajo shkonte çdo ditë në Varreza. Interesohet. Kanë menduar. Dhe akuzonte një person konkret aty. Kanë vendosur, pra në fillim kanë menduar ta vrasin në Varreza kur ajo shkonte tek i biri. Ajo do të ishte akoma më rënd, sepse ata mendonin që po ta bënim aty, ajo kishte edhe një mesazh, por aty kishte edhe më shumë mundësi të largoheshin pa lënë gjurmë. E bën aty ku e kanë bër. Kanë bër grabitje. Pra, kanë marrë përsi për gjymtimin e një groje tjetër, e cila po ashtu është nën. Pra, është një grup që duket ka marrë përsi për shumë gjëra. Nuk kanë qenë vrasës ekspert, sepse kanë shumë gjare që kanë dështuar, sepse jam bllokuar armët. Në ka shkuar për të bërë vrasë, jam bllokuar armët. Pra, e pikastur nga ta afrë. Nureddin Domani ka vajtu për të vrarë Bojar Çelën, me armët që ka falur vllai Bojar Çelës, Talo Çela. Dhe ajo armë është bllokuar. Vrasit ekspertë se din shumë mirë, bëjnë provën, e bëjnë qitjen, ata nuk dështojnë në këto gjëra. Dhe këta duket, sikur, domethënë, janë futur në këtë profesion, sepse kanë patur mënyrë jetese, kanë jetuar me këtë gjë, janë munduar të jenë, si të mund të pavarur dhe individualist, pra të mos jenë nën tutelën e një grupi të caktuar, por në deklarimet e Nureddin Domanit, dhe kjo është gjëja që, dhe kjo është tashmë detyra e SPAK-ut, që të mos dështoj, dhe që të provoj, dhe që të zbërthej këto grup, të 8 grupet që i kanë quar deri tani hetimet, pra duhen prova shteruse në mënyrë që të kryqëzohen personazhe të nivelit lartë të botës krimit organizuar. Atëre, ku vim, ku insistojmë kryesisht? Nureddin Domani në Elbasan përfshin 4 grupe, por ai nuk ka punuar për 4 grupet, sepse ato janë grupe rivale me njëra tjetërën. Dhe grupet rivale nuk mund të pajtojnë të njëjtin vrasës. S'bën sens. Nuk mund të pajtojnë të njëjtin vrasës. Sigurisht që ne e dimë që ata kanë punuar për një grup në fillim, në Elbasan, pra ato që vrasit që unë thashë ne nuk gjeni makina, sepse nuk digjej makina, ndryshe nga atentatet e mbarshme, dhe pastaj kanë filluar, kur janë qarë me njëri tjetrin, njëri ka kaluar me njërën palë, dhe tjetër ka kaluar mirë parë, po kaq, këtu ka qenë ajo pjesa e tyre. Dhe aktivitetet e tjera i kanë bërë në zona të tjera. Por me sa duket, ai brenda ka dashur Nureddin Domani, ja ka dashur ta akmerë dhe ndaj personave të cilët ai i cilëson përgjigjes. Dhe ka dhënë deklarime, për shembull, për vrasjen e Elton Kilës, ti biznesmeni që ka shkuar atë ditë, ai nuk tregon të vërtetën se kush e ka pajtuar, kush e ka paguar dhe pse e kanë paguar, pse donin ta vrisin Elton Kilën. Tjetër. Po, nuk u tha në fillim që ka qenë një porosie e Suel Çelës? Po, pikrisht, pa, kjo është interesante, se nuk provohet kjo gjë.
Ata pretendojnë që kanë folur me programin e ri mbas Matrix ose Sky, me aplikacionet. Mbas Encrochatit. Encrochati u përdor Sky. Mbas Sky hyri Matrix. Aktualisht përdoret sinjali shumë, ka dhe programe tjera, Telegramin e kanë përdorur edhe këta, dhe kanë komunikuar edhe me Telegram. Krejt normale në botën e tyre, domthonë to gjëra ekzistojnë. Por problemi është si do ta provoshësh këtu? Sepse un kam folur vetëm me Elton Kilon. Dhe refuzon në mënyrë kategorike këtë gjë. Pra gjithë problemi si do t'i lidhësh ngjarjet. Tjetër, përfshihet te rasti i Ervis Martinez. Po një sekund, kur thua që kam folur vetëm me Elton Kilon, që ka qenë ndoshta objektivi Oti Elbasani siç njihej, ku u nis Nureddin Dumani bashkë me Henrik Hoxha. Dhe ai Elton Kila thot vetë që nuk ka qenë porosici Suel Çelak. Sepse Elton Kila është i sigurt se kush ka qenë porosici për ta ekzekutuar atë. Sepse Elton Kila di më ka konfliktin. A pra, ka një ide se kush mund të shihet pas. Po ai e di se më ka konfliktin. Problemi tjetër është tash, vetë këta thonë që ne kemi folur me telefona kriptuar Matrix. Tani, unë nuk e kam përdorur Matrixin, por ato përpara Encrochatin dhe Sky-n kam përdorur. Dhe di shumë mirë që ti nuk mund ta gjesh dot, ti mund të komunikosh me dikë vetëm nëse ai ka kodin tënd. Edhe unë kam kodin e atij. Nuk funksionon me numra telefoni. Po jo, s'ka numër, s'ka telefon. Aty janë të koduara. Unë s'jam me emrin tim aty, ai tjetri s'është me emrin e vet. Po nëse ai s'ka kodin tim dhe unë nuk kam kodin e tij, unë s'komunikoj dot. Plus që kur komunikojmë të dhënat fshihen. Është vetë rrit sistemi që i fshi të dhënat. Pra, dhe në rastin konkret, ti duhet të kesh kontakt që të provosh që ke komunikuar me këtë person apo jo. Tjera, unë nuk vë dorën në zjarr për çfarë mund të jeni implikuar të tjerët, pra unë nuk e vë dorën në zjarr për askund. Dhe unë dyshoj për gjëra edhe më të mëdha, po puna është që duhem provuar. Tjetra, ai nuk flet dhe nuk tregon deri tani mbase kjo pjesë sepse ka shumë të dhëna që nuk kanë dalë ende, që Spaku i ka asin në mend, me ato po punon, po i verifikon, ka të drejtë i mbaj sepse nuk duhet të dilni këto të dhëna deri tani. Ne ende nuk duhet ta kishim. Asgjë nga çfarë është pasuruar në media? Nuk duhet të dilnin. Dalja e këtyre të dhënave dëmton hetimin. Po ka dhe një risk tjetër kjo. Fakti po mos bëheshin publike, ndoshta edhe dënat e këtij operacioni që ka çështje në hetim sipër për personat shpallur kërkim dhe çdo gjë tjetër. Fakti që një pjesë e mirë operacionit dekonspirohen nga brenda, kjo rrjedhimisht ndoshta në këtë rast nuk ka dekonspirim operacioni. Po nuk ka sepse këta që nuk u kapën, këta 14 nga 32, këta janë më të informuar se policia vet. Ta janë më të informuar. Dhe duke dalë të dhëna me këto detaje, ata kanë mundësi që të devijojnë hetimet. Ata kanë mundësi që të trëmbin dëshmitarët. Ata kanë mundësi që të prishin provat. Prandaj ato duhet të jenë diskrete. Prandaj i hetusi federal aty në Belgjik është ai diskret, se nuk kisha mundësi unë të marr deklarimet e mia që i kanë firmuar ose të nxjerr. Një pyetje, një ndërhyrje, meqense jemi dhe në minutat e fundit. Fakti që para disa kohësh policia bëri të ditur emrat e 5 personave më të kërkuar, më të rrezikshëm dhe çdo gjë tjetër, për çfarë shërbeu e gjitha ajo? Dhe a kemi të lokalizuar të se ku gjenden paktën ata ose një pjesë prej tyre? Po, të shtoj edhe një fjali nga po, se doja të vetëm shkurtimisht të lutem se jemi dhe njëra grupet që përmend aty është Kamber Meja. Reporterët e rinë ditën e parë që doli emrin pyesin kush është ky se normal nuk e njihin, se është një nga ata të vjetrit. Qytetin Elbasan. Në Elbasanin, po është një nga të vjetrit. Pra, Kamber Meja, pra që të shkosh te Kamberi, nuk mund të shkosh me vetëm me një deklarim. Duhet i kryqëzosh, duhet i provosh. Sigurisht që do të jetë sukses i madh po të provohet qoftë dhe një ngjarje, jo që aty janë provuar shumë ngjarje. Po them qoftë dhe një, është sukses i madh. Jo më të provosh ngjarje që ja kam 15 vjet të pasbardhura. Që është do të jetë një bingo, për Spakun, nëse i provon të gjitha. Nëse arrin të vërë me shpatulla basmori personazhet e nivelit të tillë. Pra që nuk mund t'i kapësh dot kaq kollaj. Që kanë investuar për të marrë informacion, më shumë se investon vetë shteti. Pra kur thon këta që kemi paguar 200 mijë euro këtyre qendrave për dal nga burgu pa prokurorëve, kjo është një sirenë alarmi. Po kjo duhet provuar, se prokurori ka emër, ai gjyqtari ka emër. Atëherë si do të shkojmë tek kjo? Kjo çështje nuk mund mbyllet. Po kemi nën hetim prokuror tani ose? Sigurisht që ka. Por, thashe njëherë, kjo është pjesë pjesë tjetër hetimit që unë besoj që do të kemi rezultate tjera më vonë. Tani vim të pyetje që bëre ti. Po, ishte shumë interesante ajo që bëri policia e shtetit, duke ekspozuar 5 persona më të kërkuar në vend, të cilët përkonin që ti ishin vrasës të gjithë. Mes tyre, tashmë Talo Çela,
që është pjesë edhe kësaj çështje, po. Që është dhe në gjykim. Avokati i vet, i cili ka qenë prokuror në Elbasan dhe i njeh mirë Elbasanin, thotë që ka shumë kohë që se ka takuar atë. Talo Çelat pas nga informacioni që unë e kam thënë këto javë të fundit dhe besoj që është bërë publike, unë dyshoj që ne do të kemi mundësi të komunikojmë me këtë person dhe do të kemi mundësi ta shohim bankën e akuzuarit. E para. Po kjo përse? Sepse Talo Çela mund të bënte këtë që ka bërë Nurëdin Dumani dhe mund të jetë një rrezik shumë i madh për shumë gjëra që ai ka bërë, për llogaritë të vetën dhe të tjerëve. Së dyti sepse ata që e kanë shfrytzuar ose e kanë përdorur për gjëra të ndryshme e kanë parë si kërcënim real dhe mund të ketë marrë masa që ai të hesht. E dyta, emri i dytë është Laert Haxhiu. I vetmi që ngeli nga i grupi famshëm i Lushnjës, shumë të fuqishëm, shumë ekspert se sa këta, shumë të sakt se sa Nurëdin Dumani. Pra, ku humfus Antero Kaloshin, Orges Bilbilin që u ka prasisht gjatë pandemisë tu, dhe Antero Kaloshin që u ka mbas zgjarrën po gradec, pa diskutim që Laert Haxhiu është personazh shumë i rëndësishëm, nuk është i këtij niveli, nuk është njerëz që thyhet, ka qenë në burg dhe më përpara, është një njerëz që ka studiuar haptazi shtetin shqiptar. Pak të informacione që kam unë dhe para dy javësh është parë në Lushnjë. Në Lushnjë. Po, në Lushnjë. Është parë në Lushnjë. Ditën e premte un kam qenë kam udhëtuar nga Holanda në Athinë dhe autoritetet greke arrestuan një person në një ishull afër Kalamatës, i cili përkonte pak a shumë me moshën dhe të dhënat e këtij dhe në momentin e parë u dyshua që Interpoli grek kishte arrestuar Laert Haxhiu. Unë dash ta verifikoj dhe dje më ka ardhur verifikimi që personi i kapur sepse do ishte vërtet një sukses i madh. Laert Haxhiu është një tjetër kalibër, është krejt tjetër kalibër dhe rezultoi që nuk është kapur Laert Haxhiu. Pra nuk është ky personi që është kapur. Por Laert Haxhiu thashë një herë është një person me rrezikshmëri shumë të lartë. Personat e tjerë që janë në këtë është Ibrahim Lici në Shkodër, që nuk hyn tek vrasjet me pagesë, nuk është njeriu që bën vrasje me pagesë dhe nuk ka nevojë të pajtojë ngjarje, edhe pse rezulton që të kanë qenë në Shkodër dhe në Vlorë, edhe në Tiranë për ngjarje të tjera Dumani dhe brigada e vet, që ende nuk kanë dalë to, ne do shohim në vijim që këto do dalin. Dhe personi tjetër që ka qenë aty është Erjon Llapushi. Pra nga kjo peshqe pati dy tentativa për të arrestuar këta dy persona, Laert Haxhiu dhe Talo Çelë, nuk u kapën. Do të thash Talo Çelë do ta quaj surprizë shumë të madhe, nëse ai do të kapën ditë. Jani Aliem rezulton që ndodhi në territorin grek, të paktën nga ai sa punë pyet atje, po ishte shumë e vështirë ta kapur, sepse po marr rastin e Laert Haxhiu të fundit. Përdor pasaport bulgare të rregullt dhe pasaport shqiptare të rregullt me identitet tjetër. Ego. Pra, ata kanë çar sistemin. Dhe prandaj është e vështirë ti kapësh ta kur dalin jashtë territorit, sepse udhthojnë me identitete të tjera. Dhe duhet të marrësh gjurmët e gishtave, duhet të marrësh analizat DNA-e që të shkosh deri tek kapja e këtyre. Pra, unë mendoj që policia përveç kësaj liste që kanë nxjerr, duhet të nxjerrë një listë tjetër dhe unë di që ata e kanë përpunime sipër dhe vetëm ekspozimi i tyre, pamja e tyre, dekonspirimi i bazave dhe lëvizjeve të tyre, do t'ia pamundësojë atyre marrjen e jetëve të tjera. Pra do t'i nxjerrë ata jashtë qarkullimit si rrezik, se ta janë rrezik permanent për jetën e qytetarëve të këtij vendi. Artan Hoxha, unë falenderoj shumë që ishe me mua sot në ABC Live dhe për gjitha këto informacione që një pjesë për tyre janë dhe informacione të reja kam përshtypje. Janë shumë faleminderit. Faleminderit juve. Dashur miq, përfundojmë ABC Live për ditën e sotme. Ju rikujtoj që për çfarë u diskutuar për gjatë 3 orësh dhe për çdo informacion të fundit ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al. Unë ju përshëndes, sërish takim ditën e nesër me në orën 11 dhe deri atëherë miru takofshim.